692 subjekte të cilat ushtrojnë aktivitet në fushën e turizmit dhe jo vetëm, kanë kaluar në sitën autoritetit kombëtar të ushqimit në qytetin e Vlorës, ku në 295 prej tyre janë konstatuar probleme. Drejtori i institucionit Nertil Bellaj bën me dije shifrat duke nënvizuar se kontrollet i përkasin pikut të sezonit, por që vijojnë ende. Në 63 subjekte inspektorët kanë konstatuar shkelje të rënda, për të cilat është marrë masa administrative gjobë, ndërkohë që në 10 është ndërprerë aktiviteti. Nuk e krasuar me ditën e përpashme, që kam pasur raste shumë më dhaja, një mesh të më dhaja në personale, temi që ka qenë një vit vitimir. Shikojmë teren që bizneset ka një regjistim, sepse janë ata të parët që janë të interesuar për vetën e tyre. Dhe mund të themi që në qytetin e Vlorës, bizneset, veçanërisht për gjatë lugomarës mund të themi që ka rritë një standard shumë lartë, por edhe të tjerët dalë nga dalë, por po arrisin standarde. Autoriteti kombëtar i ushqimit të qarkun e Vlorës ka ushtruar 692 inspektime. Është një inspektim gojja i lartë. Ato 692 inspektime, 295 prej tyre kanë qenë para lajmërime. Pra 295 subjekte kanë pasur probleme. Por këto probleme nuk kanë qenë probleme që të sëmërën sigurinë ushqimore. Ka qenë probleme të leta, por përsëritja e këtyre problemeve shkakton dhe të sëmërën sigurinë ushqimore. Ka do të që në rastin kër inspektori shkon për sëri, ata duhet t'i kenë reguar. 63 subjekte kanë pasë shkelle të rëndë. Dhe për 63 subjekte është marrë masë administrative i gjopë, e cila ka qenë nga 5.000 lek të vjetra, ose 5.000 lek të vjetra, dhe në 14 milion lek të vjetra, ose 1 milion e 400 lek të vjetra. 10 prej këtyre subjekte është ndërprerë aktiviteti veçanërisht pjesa e kuzhinës, ku ata gatojnë. Në subjektet të cilat janë kontrolluar nga inspektorët e AKU-s, janë konstatuar munges kushtesh higjino-sanitare, munges e flet analizave, si dhe munges lishenca. Arsye e pa ka qenë kushtet higjino-sanitare. Në momentin që ku ka pasur probleme në kushtet higjino-sanitare, ne kemi masën përzvojim aktivitetit të kuzhinës. Ka pas munges fletës analizës, produkteve të mbijeve dhe produkte në origjinë shtazore. Ka vazhduar edhe të vazhdojë aksioni për mishin, që gjëra në sëgjove dhe për mishin, për mënyrën e ferjes, mënyrën e transportimit dhe mënyrën e pushtjeve të gojtës së ti. Ka pas probleme, ka probleme, dhe do të ketë probleme. Pra nemi në të dhe mëndës dhe ka pasur gjoba dhe sekuestrim mishin për të arsye. Ka pasur gjoba për mundjes lishence, dhe këto ka qenë pikërisht për subjektet të produktit vaju liri dhe për lishenca për pajgjë. Kemi pas të dhe masa antipje për ushim të pasigurt. Ushim pasigurt me kemi ushimet cilët kanë kaluar datën e sardencës. Nuk ka qenë shumë të mëna, por dutre subjekte, ka marrë mas për këtë, dhe ka pasu dhe një një tregus të mirë për vendosjen e gjobave produktin DADE. DADE është një produkt që nuk lejohet, është ndaluar me ligj, në gjithë këndin e Europian, po edhe në Shqipëri. Dhe mund të themi që jemi qaku i parë në Shqipëri që i marrë në gjobë masa dhe këtë 5 masa administrative për këtë produkt. E ndërsa po unë se inspektorët e AKU-s do t'i në teren, Bella ju bën thirrje qytetarëve të denoncojnë çdo rast, ku konstatojnë se mungon siguria ushqimore. Siguria ushqimore nuk është një sfidë dhe i detyrë vetëm AKU-s, por një sfidë e të gjithëve ne. Kjo që unë ftoj që të gjithë qytetarët bëhen pjesëmarrës, që të gjithë qytetarët të denoncojnë te platforma bashkëqytetërisë, të gjithë qytetarët të denoncojnë te numri i telefonit që autoriteti kombëtar i ushqimit e ka në dispozicion dhe drejtoria e qapit Vlorë e ka gjithë te faqja e AKU-s, dhe të denoncojnë te info@aku.gov.al. Se çdo indicie që ne na vinë, ndiqet maksimumi të vendit. Mund të them që në atë moment që vinë ka prioritet maksimal. Duke e krahasuar me vitet e kaluara, këtë vit shkeljet nga ana e subjekteve kanë qenë më të vogla, përfundon Bellaj.